nuk pati dakordim për këtë çështje, nuk arriti që rendi I ditës sot të miratohet në kryesinë e kuvendit. Që të kemi një rezolutë të dakorduar në mes të gjitha grupeve. Nuk kemi asnjë problem me një rezolutë e cila do të adresonte gjenocidin e kryer nga Serbia në Kosovë. Një rezolutë të tillë ta votojmë me unanimitet, të cilën si përfundim nuk pati një dakordim për rendin e ditës të seancës premtes. Pra, si kryetare e kuvendit, e kam përgjegjësinë sipas rregullores së punës së kuvendit që të propozoj rendin e ditës për seancën e radhës, pra për seancën plenare, që unë propozova që kjo të mbahet më 10 prill në orën 10. Pra, për shkak të rrethanave në të cilat jemi si Kuvendi Republikës së Kosovës, për shkak të një afati kushtetues në raport me zgjedhjen e presidentit apo presidentes, mendoj që edhe Kuvendi duhet të jetë efikas dhe t'i adresoj përgjegjësitë që I ka para vetës. Në këtë drejtim, unë sot përveç deklarimeve jashtë rendititës dhe pyetjeve parlamentare, që janë pikat zakonshme në secilën seancë të rregullt të Kuvendit të Republikës Kosovës, në këtë rendite kam parapar edhe disa pika që ndërlidhen me 4 marrëveshje ndërkombëtare që nuk arritën që t'i ratifikojmë në Kuvendin e Republikës së Kosovës në seancën e kaluar, për shkak të mungesës së quorumit. Pastaj votimi propozim rezolutës për rritjen e çmimeve të naftës, që kishte një debat në seancën e kaluar. Zgjedhja një antar jo prokuror në Këshillin Prokurorit të Kosovës, që është proces shumë I rëndësishëm. Shqyrtimi propozim rezolutës për mbrojtjen e zbërtetës historike të luftës në Kosovë 1998 dhe 1999 dhe disa propozime për antar në komisionet parlamentare. I gjithë diskutimi që nga fillimi I kësaj mbledhje ishte që rezoluta e përmendur më herët, pra për mbrojtjen e së vërtetës historike të luftës në Kosovë 1998, 1999, atje pikë e parë e rendit ditës, atje pikë e fundit të rendit ditës. Pra, për shkak se nuk pati dakordim për këtë çështje, nuk arriti që rendi I ditës sot të miratohet në kryesinë e kuvendit. Unë bëra përpjekje maksimale që ta gjejmë një konsensus, sepse bazuhet në diskutimet që ne kemi pasur në seancën paraprake, kur është propozuar kjo rezolut, kam propozuar që mos të vendosim atje pikë e parë pas pyetjeve parlamentare apo pikë e fundit e asaj seance. Nuk pati dakordim, në kërkesën time, sepse kishte një grup parlamentar, siç ishte PDK-ja, që insistonte që kjo të jetë pikë e parë, dhe në anën tjetër nga vetëvendosje që kjo të raditet në fund të rendit të ditës. Unë propozova që kurdo që grupi që mblidhet e përfundon punën të vinë seancë, ne në çfarëdo pikë që jemi mund ta trajtojmë dhe nëse ka dakordim ta votojmë. Pra, po të mirëkuptohesha në atë kohë, pra po të kishte konsiderat raport me propozimin që bëra, tash kjo rezolut nuk do të ishte as çështje e diskutueshme, po do të miratohej në seancën që kemi lënë pas. Por që atë ditë nuk ishte dakordim, sot sërish kishte insistime të njëjta, pra më shumë procedurale se sa përmbajtësore. E përket rezolutës së propozuar nga ana e PDK-s, ne që në ditën e parë, kur kemi pas këtë propozim, kemi qenë të gatshëm që të kontribuojmë si grup parlamentar në një tekst të rezolutës, I cili në radhë të parë I bën nder kuvendit dhe paraqet një unitet të plotë të gjitha partive politike në Kosovë, partive shqiptare këtu në Kosovë, por edhe të komuniteteve jo shumici o serbe. Në këtë linjë, ne jemi të gatshëm edhe unë kam kërkuar si shefe e grupit parlamentar, qysh në javën e kaluar, me njëherë në seancën e parë kur ishte temë e ditës, por edhe në seancën mbijuese, kam kërkuar nga PDK-ja që të ftojnë grupin punues që të dakordohen me përmbajtjen e rezolutës. Sot u njoftuam që janë të interesuar që ta fusin rend të ditës në ditën e premte. Ne sot kemi ja propozimet tona për 2 deputet që do të japin kontributet e tyre edhe kërkojmë që të kemi një rezolutë të dakorduar në mes të gjitha grupeve. Nuk kemi asnjë problem me një rezolutë e cila do të adresonte gjenocidin e kryer nga Serbia në Kosovë, nuk kemi asnjë problem me një rezolutë e cila do të siguronte gjithësisht, krijonte gjitha parakushtet
për trajtimin në mënyrën më të drejtë të mundshme në aspektin institucional të gjitha masakrave. Besojmë që tashmë madje jemi ndoshta vonë për të adresuar një çështje të tillë, por nuk jemi të interesuar e as të gatshëm që temat të cilat janë me interes shtetëror, kombëtar dhe që duhet të paraqesin unitetin e të gjithë neve të trajtohen si tema parciale e individuale. Në fakt ka ndodhur diçka e pa precedan në historinë e Kuvendit Republikës së Kosovës. Kryesia e Kuvendit nuk ka arritur që të dakordohet për rendin e ditës, të cilin do ta kenë për shqyrtim deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës në seancën e ditës së premte. Siç e dini, Partia Demokratike e Kosovës ka proceduar dhe ka protokolluar kërkesën për miratimin e një rezolute të veçantë, e cila për trajtim do të kishte mbrojtjen e së kaluarës sonë historike dhe trajtimit të viktimave të luftës së fundit në Kosovë. Për ne asnjëherë kjo çështje nuk ka qenë politike. Kujtesa nuk është vetëm e kaluara. Kujtesa është identitet. Kujtesa është themeli mbi të cilin ndërtohemi ne si shoqëri, si institucione, si shtet. Ne kemi synuar edhe në seancën e kaluar dhe njëjtë vepruam edhe sot në kryesinë e Kuvendit, që deputetëve të zgjedhur të Kuvendit të Republikës së Kosovës t'u sillim për miratim një tekst të dakorduar mes grupeve parlamentare dhe përfaqësuesit tonë në Kuvendin e Republikës së Kosovës do t'i kontaktojnë tashmë grupet parlamentare për të dhënë kontributin e tyre, në mënyrë që në Kuvend të dalim të bashkuar dhe një rezolutë të tillë ta votojmë me unanimitet, me solemnitet dhe ta trajtojmë me seriozitetin që kjo çështje kërkon. E kaluara, kujtesa, lufta, sakrifica, dhimbjet që kemi përjetuar si kombë nuk guxojnë të na ndajnë. Këto janë tema rreth së cilave ne si shoqëri dhe si institucione duhet të kemi konsenzus. Mirëpo, kërkesa jonë që kjo çështje të trajtohet si pikë e parë e rendit të ditës, sërish po e them, jo si fush betejë ku pozita dhe opozita sulmojnë njëri tjetrin, po si një çështje rreth së cilës ne kemi pajtim. Cilën nuk patëm një dakordim për sa i përket pikave të rendit të ditës. Në fakt kishim një propozim të përgjithshëm për pikat, por që pastaj kishte edhe propozime për renditjen e pikave të rendit të ditës dhe në ndërkohë që nuk patëm konsensus dhe si të tillë u përcjell ky rendi i ditës për në seancë dhe ku duhet të votohet për renditjen e pikave të rendit të ditës. Me këtë rast dëshiroj të them që është vërtet përkeqardhje që kryesia e Kuvendit nuk arriti të gjejë një kompromis si mungesë e një fleksibiliteti nga grupi më i madh parlamentar në kryesi për të pasur një renditje tjetër. Edhe nganjëherë është shumë fatkeqësi të shohësh grupe të mëdha të forta që kanë numrin e votave dhe që mbi votojnë në mbledhje të tilla, që të mos jenë fleksibile kur vihet në pyetje vetëm një renditje. Por me gjithë respektin ne kishim mbështetjen tonë për sa i përket rezolutës dhe ishim fleksibil për sa i përket renditjes së pikave të rendit të ditës. Një debat gjon rreth rezolutës propozuar nga Partia Demokratike, e cila është në diskutim me sipër. Ajo që unë mund të them është se grupi parlamentar Janos Prameni e Kosovës e mbështet që rezoluta tjetë si pikë e parë për shkak se e shohim bukur të rëndësishme.